Është ndër nga jeta babai tiramisus, i konsideruar si shpiksi e ëmbëlsirës së famshme tiramisu, pasi qiri italian Roberto Linguanote ka ndëruar jetë. Linguanote bëj famshëm në vitin 1970 për ëmbëlsirën e ti në punishten e Treviso. Në fillim të viteve 70, Roberto Linguanote punonte në një restorant në qendër të Trevizos, ku ëmbëlsira u krijua si një varietet i zabagliones klasike për burat që frekuentonin një shtëpi publike aty pranë. Emri par i ëmbëlsirës ishte tiramisu dhe më vonë u bë tiramisu. Linguanote ka marrë gjithmonë meritat që e ka bërë këtë ëmbëlsirë bashkohore dhe popullore deri në pikën që tiramisuja është një nga ëmbëlsirat italiane më të njohura në të gjithë botën. Për ndarjen nga jeta e babait të tiramisus, ka shprehur ngushëllimet edhe presidenti i Venetos, Luca Zaia. Tiramisuja sot është një ekselencë kulinare njohur në mbar botën dhe merita për një sukses të tillë i takon edhe mjeshtrisë së tij si pasticier dhe dëshirës së tij për të bërë delikatesën tonë unike dhe të paimagjinueshme veneciane, tha ai.